Dy kandidatët për kryetar të Partisë Demokratike, Lulzim Basha dhe Eduard Selami, kanë zhvilluar përballjen e parë para antarësisë së kësaj partie në Korçë. Në fjalën e tij, Selami ka rikujtuar vitet e para të demokracisë, kur ai u zgjodh deputeti i Korçës, por siç u shpreh ai në atë kohë, propozimet vinin nga degët. Partia Demokratike fatkeqësisht nuk funksionon më si parti demokratike bashkohore dhe nuk ka demokraci të brendshme që ne meritojmë. Është për të parë okej, me shumë nga ju në njifemi që nga 90-a. Ne jemi sot më pak demokrat dhe funksionojmë më pak në mënyrë demokratike se që kemi funksionuar dhe në fillime tona. Letë marim një shëmbu. Unë kam qenë deputet dhe ju kam prezentuar ju, kam patur nderi në 92-shin të Korçës. Por keni qenë ju ata që keni dhe në aprovimin si degë që unë të vijat kandidoja në emirtuaj. Dhe të gjitha propozimet atëhere kalonim për mes aktivit degës, me propozime nga seksioni, me propozime nga grup seksionet, deri sa shkonin deri lartë. Fatkejsisht, ne u larguam nga këtë redit. Fatkejsisht, sot, demokrati pyetet shumë pak, apo as pak. Përsa i përket humbje së 25 qershorit, Selami nënvizon se ajo nuk ishte e papritur. Kjo humbje nuk ishte e papritur. Kjo humbje kishe kohë, që ne e shikori si demokrat. Dhe nuk është dhe humbje e parë. Dhe fatkeqësisht, nëse nuk e shikojmë këtë humbje dhe gjejmë shkaqjet e kësaj, kam frikë se do ta kemi shumë vështirë që të rikthehemi. Mënyra për të rikthyer është për ta parë në sy dhe për t'i parë gabimet ashtu siç janë. Ndërkohë Basha duke kërkuar një tjetër mandat, tekson se PS bleu votat në 25 qershor dhe bëri një fushat pa program. Ne nuk bëm, as nuk do të bëjmë pakt me Krimin për të ardhur në pushtet. Ne ishim partia vetme që erdhi me një program, me një ofertë, me një alternativë që erdhi nga nevojat e qytetarëve. Po çfarë rëndësi ka kjo kur nuk ka proces, kur nuk ka zgjedhje? Kur para tjetër nuk ofron asgjë, as program, as plan, as vizion, sepse gjithë fushata është e bazuar tek shitblerja votës. Po për Bashën ngrita vjen përmes bashkimit. Nuk ka shqiptar që se kupton diferencën midis partive që shesin dhe blejnë votën dhe përdorin bandat dhe partisë vetme që ka vlera, ka parime, ka program, ka zgjidhje për ta. Kuotën morale ta bashkojmë me forcën tonë numerike dhe politike. Akti parë, bashkimi brendshëm. Më herët kandidatët patën takime me demokratët e Pogradecit, Devollit, Maliqit dhe Arsekës. Deri hakmarrjes me gjimnazi